أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم افتح علينا فتوح العارفين علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك وعقيدتك يا أرحم الراحمين وبعد يقول الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ويقول تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم تندروار جمot pas një dëshire të madhe udhë të mbar haxhive ton në këto dita të mëdha, në këto dita të haxhit shenjta, e lutim Allahun xhalla xhelalu që ato njerëz, ato vëllezër ton ta kenë pas udhën e mirë deri në vend, gjatë ditave që do t'i kalojnë tokat e shenjta, e lutim Allahun që të kalojnë mirë, t'ja vban Allahut lehtë edhe t'ja vletëson kryerjen e ibadeteve të mëdha, e më në fund ai prej ative dhe gjithë ummetit kabul të banë inshallah. Edhe lusim Allahun që në këthim të kthehen mirë në familje, kthehen të pastruar nga gjunohat të cilët i kanë fituar, edhe t'jen lut për vete, edhe më në fund t'jen lut edhe për neve inshallah taala. Na do të kalojmë sot me një temë normal se jo lidhur me haxhin, me një temë e cila e martohet friga në Allahun xhalla xhelaluhu ve xhalla shanuh, e me siguri se ndoshta këto dita Ramazani, këto dita të mfalni, këto dita Bajrami, do të miremi me këtë temë, edhe ndoshta se do ta zgjasim me ndërprerje me Bajramin inshallah taala normal. Të nderuar xhamat, çdo gjë e cila në kursinë e xhamisë flitet, çdo gjë e cila me një klasë prej klasave ku hipet mësim flitet, çdo një titull i vendosur në rastin e zezë apo në qoshin e xhamisë, duhet ditë pikë pari definicionin e asaj gjohe. Nëse arrim ta kuptojmë definicionin e një gjohës, kemi arrit ta kuptojmë çka jemi të fol. Pra, para se të shpjegojmë në lidhje me frikën në Allahun xhalla xhelaluhu diçka, duhet të shpjegojmë tarifin e asaj, definicionin e frikës. Çka do të thotë frikë në Allahun? Kur e përdorim fjalën frikë në Allahun xhalla xhelaluhu, e kemi ndërmend se frika nuk është një. Ka lloj frikash në këtë botë, e jonja është për qëllim me shpjegu frikën e robit Allahu xhalla xhelaluhu ve xhalla shanuh. Pra, frikë në Allahun do me thonë el-khawfu khawfu al-qalbi wa ihtiraquhu an shay'in fi istiqbalihi. Frikë në Allahun do me thonë dhimbtat e zemrës dhe djegja e saj prej frikës një gjas në ardhmëri prej të cilën pritet dënimi. Kjo do me thonë frikë. Këta pa tjetër duhet ta përsërisim edhe një herë, se ka pak e gatë për xhamatin. Frika, të mfalni, dhimbta dhe djegja e zemrës prej një punës që mundet me ndorë në ardhmëri, edhe ke frikë se për ata paguën dënim të trash. Kjo a frikë. Nëse arrin që gjithmonë ta kishe zemrën tonë me një mënyrë në vaj, ta kishe me një mënyrë i mbajtur një bokal, një ujë në dorën tonë me i qita saj, që mos digjet, apo me një fjalë tjetër, hala ma të thjesht, ndoshta, ma të kuptueshme, ti shim e ajo djegu, prej frikës se ndoshta po të ndodhë një jekeqe në ardhmëri, në nënvizën e fjalën në ardhmëri. Në ardhmëri e ke frikë ti se prej asaj nesër dënosh, edhe është sigurt se dënosh. Nëse je kësi robi Allahu xhalla xhelaluhu, him në radhën e njerëzve që i tutemi, him në radhën e njerëzve që i frigohemi Allahu xhalla xhelaluhu xhalla shanuh. Në Kurani Kerim Allahu xhalla xhelaluhu e ka zbrit një varg të gjatë ajeteve për frikën e robit, në përshkrimin e frikës robit Allahu xhalla xhelaluhu xhalla shanuh. Ka thonë me një ajet, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Me të vërtet Allahu t'i frigohen dietarët. Kështu ka thonë. Mirë po, nuk e ka vazhdu në ajet me thonë se ato çka s'din nuk i tutën. Kështu nuk e ka vazhdu.
Pse Allahu nuk thanë Kurani Kerim i tutën Allahut me të vërtet dietarët e nuk i tutën ato shka s'din? Pse s'ta kështu? Po e la ati, tha, innema yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, i frigohen me të vërtet Allahut dietarët. E tjerët çka bojnë pra? Nuk i frigohen ajo, tha ato mësojnë të dietarët si me u frigu Allahu xhalla xhelaluhu. Ata shkojnë dërs, ata shkojnë mekteb, ata shkojnë xhami, ata i shoqërojnë ulemat e pastaj nëpërmjet ative mësojnë si me u frigu Allahut, për shkak se të gjithë dietar shkolla e kanë të pamundur me u bë. Të gjithë njerëzit dietar shkolle, dikush duhet me i rujt dhem, dikush duhet me i fshi rrugët, dikush duhet me punu fushët, dikush zbrit dru prej malit, dikush maron kube me kall drumto. Pra kështu është kjo botë, njëri e maron shpëretin që tri bedrut prej malit. E kejt këta pra si tutën Allahut ajo, tha kejt këto si tutën Allahut, po kanë mundësi me ju tutë në përmet ative që kanë mësu në shkollë fatare me ju mësu njerëzve, me ju mësu njerëzit si duhet Allahut me ju tutë. Dhe innema yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, po me të vërtet mas shumëti edhe mas miri i frigohen Allahut dietarët. Pse kështu? Tha për ka dituria ative cilësit, emnat edhe sifatat edhe punë të Allahu xhalla xhelaluhu mas miri. Për atë shkak. E tash ti xhamati jon, këtu në xhami kush vjen edhe na ndëgjon neve jashtë xhamisë thot, kur thoi hoxha jon ulemat, zara hoxha jon kanë api ulemave, kipu ju tut ka Allahut mas shumti. Jo xhamat. Jo kështu. Na nuk thojmë ne se na nuk jemi në radhën ulemave, ulemat janë ato që kanë mësuar, që na kanë mësuar neve. Ato që na i kanë lënë librat e ne i minzancat e ative dhe ata të vogël edhe në zonë sa dhe të zbehet, zverdhën, të vegjel, të veshkët, pra i tutën Allahut ulemat e mëdhaj më mirë se në. Mirë po, Gazaliu, radiallahu anhu, wa rahimah, ka vdek në vitin 605. Ka vdek në vitin 605, do të thot, ati dikon një 500 vet, 605 vet mas hijratit për nga merit a.s. Koha atëherit ishte koha lullzimit diturisë dhe djetarve. A i tha, ulemave, Allahu ti tutën edhe i kanë frikë mas shumë ti ulemat, tha. Po unë tha, nuk po thomë se ato ulemat që e kanë veshën e ulemave. Unë nuk po thomë ato ulemat që e bajnë uniformën e ulemave. Tha, unë po thomë ato ulemat që Allahu t'ja din sifatët, ja din cilësit, ja din rahmetin, ja din denimin. Tha, unë për këto po thomë, e ka përfundu Gazaliu ka thonë, wa qalilum ma hum wa qad azzu fi zamanina, tha në zamanin ton janë pakur shumë. Në zamanin e Gazaliut, në kohën e Gazaliut, një njeri shka nuk ishtë gjemat, punoj ke nduqan zanat, punoj ke të neqegji në sham, i kishtë 1000 libra të shpia. Të neqegjia, ai të arabishi, arabisht i thujnë ai që i maron këto kapuqat e o gjallarve, i thujnë arabisht arabishi. Ai të arabishin Kairo që i maron të kësi kapuqa, i kishtë 1500 libra që i lexon të shpia. E tjerët ulemata thu, ato që i kanë ndonë mësime, ato që i kanë majtë rrethë diturish në xhami, ato që e shërbin rruzullin toksor me dituri, në kohën e Gazaliut ishin çdo shtëpi ka një, tha, wa qad azzu fi zamanina, tha janë paku, tha në kohën tonë. Si të kënë qenë ulemat pak në kohën e Gazaliut, a thu në kohën teme sa janë pak. Në kohën teme pra prej më pakve është hoxha jot, prej mas paku mund fond të atët pak ti ta gje hoxha jota me siguri. Të këta ta kishe bindje 100% se ulemat sot, si të thojmë na se jemi ulemat, Allahu xhelle xhelalu pak i frigemi. Me cilën argument i frigemi pak? Me 1 milion argumente, jo me një. E kush i tutët shumë pra tha, Allahu ti tutët më shumë ato ulemat të cilët ja din e emnat mirë, ja din sifatet mirë, e din rahmetin ati mirë, edhe e din denimin ati mirë. Tha këto njerëz Allahu xhelle xhelalu i tutën, tha Gazaliu pe përsëris në zemanin tonë, tha për fat pak kanë vetë. Në zemanin e Gazaliut. I nderuar i xhamat, Allahu xhelle xhelalu u xhelle shanu thash parzit në ka zbrit një varg shumë gjatë ajetësh, me të cilët gjuma pas gjumoje në ndrat që tash në ardhmërinë e gjumoje që po vinë, do të miremi me ata ajete të gjitha me rënë Kurani Kerim, ashtu edhe hadiset e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Friga dohet në 3 pjesë kryesore. Friga në Allahun dohet në 3 pjesë kryesore. Një pjesë ka të bëjë me organizmin, me trupin e njeriut,
Pjesa tjetër ka të bëjë me cilësitë e Allahu xhalla xhelalu apo me cilësitë tua që i ke, edhe pjesa tjetër ka të bëjë me pjesët me gjymtyrat e trupit në veçanti. Pra, ajo që është e përfshime në organizmin e njeriu në përgjithësi, me të cilin duhet Allahut me jutut, e kanë pyet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, si ti tutemi Allahut? Si ti fregohemi Allahu xhalla xhelalu, dha çka të mbrohemi? Tham me turp, një prej gjonave, me turp, të jesh i turpshëm. Than ja Rasulullah, si të jemi të turpshëm pra? Çka të bëjmë që ta tregojmë se turprohemi? Tha, an tahfadha ar-ra'sa wa ma hawa. Tha ta mbrojsh kokën edhe atë që bën ta. Ta mbrojsh kokën prej haramit edhe instrumentat që i ken ta ti mbrojsh prej haramit, do me thonë se je i turpshëm. Çka më mbrojt? Veshin, ta mbrojsh sinin, ta mbrojsh gojen, ta mbrojsh hundën, ta mbrojsh gjuhën, kejt këto gjana ti mbrojsh prej haramit, tregon se je i pastër, tregon se je i turpshëm. Si të tregojsh se je i turpshëm, ke tregu se i frigohesh Allahu xhalla xhelalu. Fa wa an tahfadha al-batna wa ma wa'a, wa ma hawa, an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, wa an tahfadha al-batna wa ma hawa. Fa ta mbrojsh barkun edhe çka ka rreth ti. Ta mbrojsh barkun prej ushqimit haramit, edhe ta mbrojsh ato gjana që janë rreth ti prej haramit. Kështu Muhammed Mustafa me disa fjalë shkurta tha, kështu jeni të turpshëm, si jeni të turpshëm, jeni të besueshëm, wal haya'u wal imanu qurana'u jami'a, idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Marrja, turpi edhe imani janë dy bileq, si të shkojë njëri shkon qetri me ta për shkak se binafs budakën. Si të shkojë njëri shkon qetri me ta, si të shkojë marrja ka shku besimi. Nëse ka shku besimi prej frikës në Allahun xhalla xhelalu, ta ai njeri asnjë gjë nuk ka met. Për shkak se të gjithë njerëzit çka nuk kanë iman, është e vërtetë se nuk kanë frikë. Pse s'kan frikë? Prej kujt tutët ato? Ai çka s'ka Allah, prej kujt tutët? Ai çka nuk e njeh Allahun xhalla xhelaluhu, a ka ardhur me fal xhumon? Që thëm të drejtën edhe më shkurt, ai se ka farz vela. Nuk e ka farz prej reqice, prej tabanoce, prej katove, prej krivapallonke, prej Sveti Nikole, prej strumice, prej vallandove. A kanë ardhur me fal njerëz xhumon këto? Farz nuk e kanë, Allah nuk besojnë. Pra kush vjen me fal? Ai që e ka besimin, ai që e ka besimin. Një cilësia atij është me qenë i turpshëm, cilësia atij është turpi atij tregon se i ka Allahu xhalla xhelalu frikë. Ana e gjimtirave, ana e pjesëve, hoxhallarët e ples xhamati, ju më të ples në xhami kur kanë fol për këtë fjalë në xhami kanë thonë aza. Nëse ju ples nuk e dini çka është gjimtir, atëherë ju shkon në gjatë kot se kuptoni në xhami. Hoxhallarët ples kur kanë fol në xhami kur kanë ardhur te kjo fjalë kanë thonë aza. Me aza mos me bëj gjuna. Aza pra ju triç diçka është pra. Aza është marrë me është fjala shums e fjalës oddu. E një në arabisht pjesë e trupit, pra azat e trupit, pjesë e trupit, pra mos me bëjt gjuna me imbrojt pjesë e trupit nga gjunahi, dora, këmba edhe pjesë qera mos t'i vazhdojmë, se janë ato diturat e xhamati, me imbrojt prej gjunahit, me imbrojt prej keqës, edhe sifat cilësit të cilët janë për qëllim në fjalët e tona, me i ditë cilësit e Allahu xhalla xhelaluhu xhalla shanu, e unë po i theki vetëm di në dersin e sot, ato janë shumë, ato janë 20 spaku të njohura në lëndën e besimit. Kur studion lëndën e besimit i mëson 20 cilësit e Allahut. Unë vetëm di po i theki me dersin e sotit. Ta dish spaku rahmetin e atij, edhe ta dish se ai në dënimin e atij është i ashpër. Pra për sot vetëm të di cilësi do të xhanomi inshallah në derset e ardhshme. Ta dish se Allahu e ka rahmetin e madh. Edhe rahmeti i atij tishe i 100% se ti e të kapaj. Tishe i 100% i bindun se Allahu ka da hithet rahmetit për tije. Kështu ta dojsh Allahun tanë pra. Mos dishojsh asnjëherë se a thu edhe unë mundëm me qenë në rahmetin e Allahut ta. Jo, tishe i bindun 100% se po. E prej rahmetit Allahut i 100% që ka zbrejt në bitije është gjendja e jote në xhami sot. Ato që ka janë jashtë rahmetit janë ku? Janë jashtë xhamisë. Mduket se një grup tërën e kapi rahmeti Allahut edhe më gjarë pak se sa ne e dim.
ato u nisëm prej kësaj xhamie me shku me një xhami tjetër. Me ardhëm këtu ku na paguën gjonat me një, në krahasim me ata tjera që shkuan ku paguën në 100.000 me një. Pra rahmeti Allahut ka na prezent, na qenë keme nërhien e rahmetit Allahut. E shka të gojmë pra? Ta lusim Allahun që ai mos në nëzirë prej rahmetit. Ta lusim Allahun që ai neve të me vazhdon edhe të me ashton rahmetin e ati. Këta pra si ta dish, si të bindesh se në në taje, kështu du është bindesh se dënimi i Allahu Gjelle Gjelalu edhe aja është i sigurt. Dënimi i Allahut edhe aja është i sigurt. Sukur shka është sigurt rahmeti. Ka thonë Kurani Kerim, Gafir dhanbi, Qabilit taubi, Shadidil iqab, fa ta pranoj lutjen. Ti fali mëkatët, ti fali gjunat, robit i ka thonë Allahu, ta pranoj lutjen, ti fali gjunat, dënoj ashpër. Pra, kjo është Kurani Kerim, edhe kjo është Kurani Kerim. Dhe wala in shakartum la azidannakum. Nëse thuni falimindar o Allah i unë, ja vështoj ate që e keni. Wala in kafartum, e nëse bani kufër, inna adhabi la shadid. Tha kam dënimin shumë tash, por e kam dënimin shumë të madh. Pra këtë dicilsi duhet pas shumë kujdes, të Allahu Gjelle Gjelalu në lidhje me dersin e sotit. Njënja prej këtive në përsëritjen tonë është pra t'jeshe i bindun se rahmeti Allahu në biteje prezenta, kështu t'jeshe i bindun se edhe dënimi Allahu Gjelle Gjelalu të kap. Qka do të thot pjesët e trupit me imbrojt prej, qka do të thot pjesët e trupit me ju frigu Allahu Gjelle Gjelalu, me fjalë qera ma thjesht, me vërtetu unë edhe ti se me pjesët e trupit tonë Allahu t'i tutemi, me indalu prej gjunajt. A ke dëshirë me ditë se aje i friguar prej Allahut? Po. Pjesët e trupit tua si ti nalesh prej haramit, je aj. Edhe duhesh të gëzohesh për këtë punë. Këtë drejta të manifestojsh për këtë se ti e të bani Allahut mundun që ti t'jesh për ative që i ke nalë pjesët e trupit prej haramit. Duhet të gëzohesh për këtë, por e ke edhe një detir. Pasi të gëzohesh atë që ti ka ardhe tërë të ajo rrugë që ti të pro tërë të ajo që ti t'jesh sojsh, duhesh t'i tregojsh fëmijëve të shtëpia. Kështu duhesh të mbrosh. Duhesh t'i tregojsh gjallit ri, duhesh t'i tregojsh të parit ku ishi, duhet të më tregojsh muhe që ka bane ti që e arriti këtë gratë ashtë lartë që të mbrojsh vetën prej haramit edhe pjesë të trupit tënë. Pra te, kanë thonë djetarët, lejse l'khaifu men jebki, wa yamsah dumu'ahu min al-buka. Dhe nuk i tutët Allahu Gjelle Gjelaluhu ai njeri i cili qanë me lot për Allahun edhe i fshin lotët me mendim. Ki nuk i tutët Allahut, kanë thonë djetarët. E kush i tutët Allahut pra? Men yamna nafsahu min shay'in yakhafu iqabahu. Fa kush i tutët pra Zotit? Na kemi një që duhet me kajt dhe njëherë për Allahun Gjelle Gjelaluhu prej frikës ati. Po, duhet me kajt. Po unë jam të spjegu që tërsen sot. Unë jam të spjegu sot ma tonë lotëve, jo kënena. Këtë dalime kemi mes muhe edhe ati që i ka spjegu dhe njëherë edhe une, edhe do të spjegojmë prapë se dhe njëherë duhet me të rrëllë lotët prej frikës Allahut, se janë cek lotët prej frikës Allahut në shëriat, edhe në islam aja është me rënd, ja po teme ajo nësot është ma tonë lotëve, jo kënena. Ka thonë, lejse l'khaufu min Allah, në të bëki wa në të mësaha dumuak, ta nuk është frikë prej Allahut të qajsh edhe të rrëllë lotët edhe t'i fshish ato. Po është frikë prej Allahut që ti të ndalejsh vetën mës dvejnë e puna me bë punë që ki ka nevoj me kajtë për të. Do thot ma mirë mës me usmu se me ushnush. Kështu pra, ma mirë mës me usmu se me dhanë zorë me usheru. Thot nuk është frikë prej Allahut qajë njoni prej neve dhe t'i fshie lotët, po është frikë prej Allahut që ta ndalojmë vetën mës t'him ashfel që neve të navine puna me qajtë se shka do të nëndodhë. Kja është me modhe se ajo të qajsh është mirë. Lotët e njeriut prej frikës Allahut e fshin, e shimin zarmën e xhenemit. Është e vërtet. Nëse arrit njeni prej neve, mirë po, edhe këto e dojnë një kusht gjamatin dërshëm. Me kajtë me lotë prej frikës Allahut, e fshin, e shim zarmën e xhenemit, është e vërtet, po e duhet me plotësu një kusht. A i kusht të cilin duhet me plotësu është mës me qenë atë lotë me gjlis kolaj, po me qenë dikun vetë. Me qenë dikun ku je veç ti. Ato të me gjlisit
janë dënjëherë me regull, një përmet dëni nasihatit në gjami qanë njëri, ashtë rahmet, ashtë mëshirë e Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe ashtë ati që do gjanë regull, disponimi i njënit prej gjematit në përmet një hadisit, apo ajetit të spjeguar, e qënë njëri unë loti me i pik, ashtë rahmet, mirë pëndanë në di pjesë, në mezhlisët e shëriati janë ato lot rahmet, kurse në mezhlisët qera janë lot, i thojnë jashta gjamiës, një dialektin e jashta gjamiës, i thojnë lotët e krokodilit. Këto nuk ka hajrë prej këtive, këto nuk paguën gjematin dërshëm, nuk japë Allahu Gjelle Gjelalu grada për to. Ebul Qasim el Hakim, një djetar ka thonë, ka qenë njëri shumë i urt edhe ka qenë djetar shumë i madh, ka thonë me një fjalit vetër shumë të bukur, ka thonë lejse l'khaufu an tahraba min shay'in yajibu alayka an tataqarraba minhu. Edhe nuk është frikë në Allahun që ti kësh prej një gjahë e cila ti duhesh të afrohesh ka ajo. Me siguri se kjo fjali e përkthyer kështu adekvat bukfalisht është për xhamatin shumë e rëndë. Pra po e thjeshtojmë aq mirë, aq lehtë që për çdo njeri në xhami të bëhet e kuptueshme. Edhe në çka do të thonë me qenë me u frigu Allahu Gjelle Gjelaluhu. Friga, si pas këti djetari dohet në di pjesë. Prej disa gjonave, kur të frigosh dush me ik. E ka disa gjona, kur të frigosh ka ato dush me shku. Unë po e ceki, një prej ative, një prej këtive, ta dim shka imi të folë. Prej e gërsinave në malë, kur të tutësh, a ka ato dush me shku, a prej ative dush me ik. Ha? Mirë në regull, kjo është shumë e qartë. Po fëmiu prej nonës kur tutët, a ik prej nonës, a ka prej nonës? Nëse a ik prej nonës, nuk ka tregu se a tutut prej nonës, po janë një dorë fëmish. Kur t'ikin, kur t'kem dëshirë, që nona mos t'i rafe nona ato, në gjitën për nonën. E kur në gjitën për prenin e nonës, qka bojnë ato? Kur në gjitën për prenin e nonës, që atëherë e kanë kurtaliz vetën prej moshës nonës. Se ajo në atë moment bjen, në atë moment zemra e nonës brit aq poshtë, sa që jo që e falate, po janis me ju dhim nonës pse harë të rati, ajo të duke përgdhel ata, duke e limu ata, pa hiqë zor, janis me kajt. Nona janis me kajt. Shka janë të lot pra, që që kanë emnin? Këto lot e kanë emnin lot të rahmetit. Kanë dhe simbolizojnë këto. Ibn al-Hakim ka thonë, janë disa gjona si të tutni prej ative duni me ik, nëse u tutni prej Allahut ka aju duni me shku. Pra kur tutemi prej e gërsinës, ik me prej e gërsinës. Kur dëshmojmë se Allahut i tutemi ka duhet me shku, a me ik prej ati pra, a ka aju duhet me shku. Duhet me ik ka Allahu Gjelle Gjelaluhu. Kështu kjo janë frikë, këtë kuptime ka frika në Allahun, jo, i kam frikë Allahut me ik prej ti, e pastaj pra, e kanë pyet një dietar prej dietarëve, çka bën ti kur tutesh prej Allahu Gjelle Gjelaluhu? Tha, po ja shpjegoj çka duhet bë. Tha, çka duhet bë pra? Tha, me ik prej Allahut ka Allahu. Me umbrojt me prej Allahut me Allahun Gjelle Gjelaluhu ve Gjelle Shanu. Këta shpjegon vetë Kurani Kerim, surët të shkurta në Kurani Kerim, surët e fundit, ka thonë, kull a'udhu bi rabbil falak, min sharri ma khalak, po mbrohem, o Allah i mëngjesit edhe i mbramjes, prej sharrit edhe prej të këqijave që ti ke kriju edhe i kilon, këtu në këtë botë, pra prej të këqijave që po tutem, po mbrohem me tije që i ke kriju të këqijat. Pse kështu? Nëse robi Allahu ja këthan shpinën Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe dënë me gjetë qëtër derë të cëli shkon mo ku anë kotaj në derën e kuj rap, ja për shembl njëni prej njerëzve e ka mush zbrasësinën, e ka mush hapsinën me gjunoha, nuk po thojmë ka bo një mot gjuna, nuk po thojmë ka bo 10 vite gjuna, po thojmë e ka mush hapsinën me gjunoha. Hapsinën do me thonë prej qilën toke ka mush plot. Një ditë për ditëve ju kam tek herifit se sa ka bo keq edhe duhet me u këthi ki dikon.
Këthaat të Allahu Gjelle Gjelalu, e pasit këthaat të Allahu thot, po tut nga prej ati me u lajmëru se jam këtu. Qka boni tash pra ki? Qka ka boni këtë rast? Kja largu edhe pak pra, kja edhe një gjune ka vun hapsin. Pse? Qetër zot s'ka. S'ka qetër ka, s'ka qetër kuj i mjojnë ku. Në këtë kontekst Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë me një hadis kodsi, ibadi, ose abdi, lau atajtani bi kurabil ardi khataja, me artit e unë, edhe zbrasin e mes qilës e në toka se ki mush me gjunoj plët, thumma stagfartani, edhe thuati o zët, s'kam qetër vetë ti, vetëm derën tonë e raj nuk ka derë qetër. La gafartu laka fala ubali, ka thonë ti fali gjunat edhe s'du me dit fare se asë se pis kërkan shka baj, asë së nëmpit kur kur shka baj. Ti fali gjunat ketë. Mirë po, kur ja qel dera e spjegimit dhe ligjeruzve iman mykt, kur ja qel dera e spjeguzve njerëzve të pafe, kur ja qel dera e spjegimit të darwinistave dhe marksistave, edhe leninistave edhe loj musolinistave edhe loj titistave edhe tisista, kush mos i ka spjegu në këtë din kur e kam dëgju hoxhën të thonë se po ta fal ke Allahu edhe qile tok me mush me gjunoasit thash me isprami i kanë bind njerëzit të cileve ju kanë ligjeru se qoni majtas edhe gjaftas se ma isprami po falke. Kështu pra kësi anësh shpjegimit i kanë dhonë ato njerëz të cilët kanë kontribu edhe kontribojnë për rënimin e akidës, për rënimin e besimit prej zemrave të muslimonit. A shumë e qartë. Kush ka dëshirë me ditë se shka do të thotë në fund me ta falë Allahu Gjelle Gjelalu, duhet me ditë se unë si të baj gjuna, a jam i garantu me qutërin në fund. Këta duhet pas në kujdes shumë. A jam i garantu mune edhe ti që në atë mërim të rinë fund. Faktikisht, kush asha i njëri për djetarve dhe djetarve i cili e ka tregu ku a fundi? Kush ash, ku është fundi? Fundi i njonit prej neve është sot gjëmatin dërshëm. Fundi i njonit prej neve është sot gjëmatin dërshëm. Pra fundi i qitive 5 miliard njerëzve shka janë gjallë sot është. Ato që ka tjesin gjallë për nesër e kanë fundin. Ato që do tjetojnë edhe një javë, në ditën e javës, në ditën e fundit prej asë jave, a ditë e ka fundin. Pra ko është fundi? Fundi është ati ku jetë, është i ullën. Por shkak se çdo gjë mas këtij sekundi nuk është e jotja. Materialisht e studiuar se fundi i njeriu ka nda me një vend dikun. Materialisht e studiuar edhe mahol se gjitha kënaqësit edhe gjitha të mirat që ja ka dhënë Allahu në dorën e njeriu marrin fund me këtë botë, pra shfrytëzoni. Ka kësi një ide një idiotit i cili u shpallën të qerët, u përkrave të qerët për djetar, ajo shkroj kësi një definicioni tha, kënaqësit edhe të mirat që ju kanë afru këti njerin këtë botë, janë të përhershme këtu, shfrytëzoni. Qka rrëdhe prej kësaj fjalije? Rrjedhen prej kësaj fjalije këto popoj edhe sundus të kësaj bote tash që po sundojnë. Rrjedhen prej kësaj fjalije gjitha shumëtimet të cilët të shumëtojnë njeriun edhe njerëzien e ti. Se me vdekje çdo gjë merr fund, e pra të mirat që i keni në këtë dorë, të mirat që i keni në këtë botë, shfrytëzoni pra. Qka kanë pas për qëllim fjallën shfrytëzoni, e cila fjallë ka met pas bërthi në kokat e njerëzve. Shfrytëzoni dhe të thot, mos shiqoni halal dhe haram, se masi s'ka ahirat, s'ka dhe hesap. Shfrytëzoni në këtë botë pa kufi, shka t'ju bere në dorë mëse lishoni, se me vdekje çdo gjë merr fund. Për atë ju dha hija zezë kësaj bote, për atë ju dha hija shkatrimit, për atë kjo botë mori fund, edhe mori fund çdo gjë që është jo karakteristike, edhe çdo gjë që i ka karakteristikat e bardha.
cilët për fat deri frik kanë të kujdesshëm për disa gjona, thëshin nuk ban kjo. Tash kur ardhën ata të cilët i thanë një gjatë revolucion, i cili lindi në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me emrin revolucioni seksual, i thanë ati revolucioni hurrijet, i dhanë liria ati me heste para, edhe u paguan, investuan për te, sponsoruan për te. Të më falë një gjematin dërshëm ashtë fjallë që dhe ta thamë, shans nuk ka kur kush shans kur ka nuk ka kur kush me sulmu për shkak se argumentet nuk i kanë. Populli shqiptar ashe vërtet e pa mohushme, ashe vërtet që nuk mohohet, se prej qindra popujve në bot, prej qindra kombeve në bot, prej revolucionit seksual ka qenë ma i shpëtuar i popull i vetëmi në bot i cili mundi me rujt të rinë vitin 1990 vetën. I vetëmi popull në bot, do të thot me këta, kur thëmë kështu, qka jam të dasht me thonë? Jam të dasht me thonë se populli shqiptar për këtë aspekt ka populli ma vital në bot. Ka populli ma vital në bot. Populli i cili i tha kësaj pune në musës lëk, populli i cili kësaj pune i tha tërbjesës lëk, populli i cili kësaj pune i tha se ka vendën në ratët tona, populli i cili e diti shka dhe me thonë fjala motër, populli i cili e diti shka dhe me thonë fjala grue, populli i cili e diti shka dhe me thonë fjala në muz, e rujti vetën tëri 1990. Në 1990, kur deportuan parolat e lirijës, kur deportuan parolat e demokracijës, kur deportuan parolat se çdo gjon këtë botë ka fundin me vdekje, atëherë na, çka thamë? Na thamë mirë se herë edhe i ngrejtëm digishta. I ngrejtëm digishta edhe u lavdruam me ta se po jemi edhe na si popoj qërë shka i ngrejnë digishta e do të thot kalzum se e kemi lanë fen se ato shka i ngrejnë digishta i kanë 10 zotna e ato shka i ngrejnë 3 i kanë 3 zotna. Ku janë ato të nigishtit, pytëm na xhallarat? Apo pytit dikush prej neve? Ku janë ato të nigishtit? Të digishtave i pam, is Allah i madh edhe isa gjaliati. Nga i komentuan politikanët e mytë, thanë, ja, thanë, kjo se ka ata o gjë për qëllim, kjo e ka për qëllim faktoria, si ju se dini o gjëllarët, kja termin latin, ju keni mësua gjë arabisht, e të më falësh pra, kejt latinët në arabisht kanë mësu, në arabi kanë mësu, të gjithë latinët kanë mësu në arabi, apo kejt dëshirë të ceki me në atë shti, ato shka kanë mësu, kush kanë, edhe mësu stative kush kanë, apo ki qef me në midit, ama dush me mprit tër në mas të qinijës. Dush me mprit se i qinia gjumoja ka vak gjemot, gjumoja ka vak tëri thërëzan i qinijës mu falë. Apo prit tëri në mas të qinijës, ti njej me në mësim dhonsat arab, që e zdritën botën me dituri, edhe mësim dhonsat latin, kush prej kuj mërë mësim? E mutlak nuk mprit, pra unë të shkurtoj në di fjalë, bash me spatën e madhe edhe mere me veti. Në Universitetin e Parisit, atje ku e ka unë në Universiteti Sorbonne, nëse shkon dhe një harët lipët rasti, hinë në salën e Universitetit, është një tabel e shkrume me bakër në stel, tabel shumë e madhe, në atë tabel janë mësim dhansat, pite mësim, pite aj numri 1, tërta aj numri fundit, që kanë dhanë Sorbonne mësim latinve, e ati janë deri tash momentalisht 92 presje 40% të mësim dhansëve arab musliman që ju kanë dhënë Evropës mësim. E pa po ki që hajtë do me emna, dënja, ca këtë dënja, të më falni pra. Ai që e shëndriti botën i latine me dituri ishte Ghazali 1, ishte Ibn Sina 2, ishte Kindi 3, ishte Ibn Khalduni 4, ishte Farabi 5, Ibn Rushdi 6, ai ishte Ghazaliu 7, ai ishte Sufjani Thauri 8, ai ishte Ghazali, ai ishte Muslimi 9, ishte Bukhariu 10, ishte Zufari 11, ishte Ebu Yusufi 12, ishte Muhammed ibn Hasan al-Shaybani 13. Apo dalja pra? Apo do një 3-400 si të kishe vakt me ditë. Ato që murën pra, do shka murën mësim. A ishte Nikola Koperniku 1, a ishte Galileo 2, a ishte Magelloni 3, a ishte Kristofor Kolombo 5, a ishte Vasco de Gama 6. Vasco de Gama, të cilin e mësuva unë edhe ti prej mësusit tënë, se e ka zbulu Indijen. Vasco de Gama e kishte zbulu Indijen. Po shka kishte zbuluaj? Indijen e kishte zbulua. Ka e kishte gjetë aja gje. Kush e kishte prit ata gje? E kishë bëllu seftë, dhe me thonë sa konë kurkush, apo? Në regull. Unë po që ditëm me këta njerës, sa tralltar janë të lapsit historisë, sa tralltojnë këto historien interesant.
Mu e më mësojnë në shkollë historinë e Hindijës edhe historinë e Hindokinës para 4.000 vetëve, a në shekullin 15 zbulohet Hindia. Unë se kuptoj kështu. Unë kështu s'di me kuptu. Vasco da Gama nuk e zbuloi Hindien. A ishte në anijen e një muslimonit i Tunizian, i cili e kishte emrin Ahmed bin Majid. A ishte musliman, në 33 në udhtim për Hindi, Ahmed bin Majidin e shoqëron Vasco da Gama në anije. Në 33 në udhtim për tregti, gjë që a i kishte shkuar Hindi më shumë se unë në vaksinës. E u thonë, me ta dhe në anije e pyt muslimonin Vasco da Gama në anije, pse ke këtë dhejlë për në këtu në anije? Ahmed bin Majidi e bantin e dhejlë për me veti. Tha, pse ke këtë dhejlë për me veti? Edhe pse gjallin tanë ka që të vogël e merë në deti me lundru me tije? Tha, po të spjegoj të dijet. Tha, gjallin e marë se na muslimanët kemi tradit shekullore për ndeti edhe për ushtroj që ta vazhdoj rrugën e tregtisë. Po pse bashkë me tregti? Tha, bashkë me tregti se Rasulullah i jon a.s. ka thonë, gjuhilet tisatu asharim minë rrizki fit tijara, nën hiset rrizkin tregti janë qertë mire me njënën hise për njerëzve. Tha, para të shkak, tha, nën hise janë tregti, do me thonë në ekonomi, në tregti janë nën hise qertë, tha, mire me njënën hise. E pse dhejlët në me veti? E tha, dhejlët në për marë me veti për disa pun qera. Nëse këtu dishka në një, dhe një mija, dhe një sen, tha, kjo i ven rat, punë dhe mos me anë dokumentat, edhe kur rrin kjo bargza për toke e shtrime kjo dhejlët në jeme, me bisht e shtrime për toke për podit anijës, tha, unë kuptoj se koha do tjetë nëzetë. Tha, kur kjo ja këtha në shpinën verit, unë priti me arzer zele dhe frime ftoft. Tha, kur kjo këtha ka jugu, edhe bishtin e nëjën për pek, tha, unë priti me rashia dit. Në një edhe kujdesem. Vasco da Gama ishte pronzan si klasës pari Ahmed bin Majidit, Tuniziani i cili 33 herë kishte shkuar në Indi për tregti, në 33 e shoqëron Vasco da Gama. Mirë, po çka ndodhi? Ai që shkon të 33 herë se kish galën në lapsit, ai sa ai dinte përmendsh, kish shkrau. Kish shkrau edhe shkrau zbulus. U bo zbulus u bo. Për një më për evropianët pra tash. Është e vërtet për evropianët e pashkolluar se Vasco da Gama e ka zbulu Indien, por nuk është e vërtet që në atë kohë unë se disha shpijën teme. Nuk është e vërtet që në atë kohë unë prej fushës disha më këthit shpija. Kjo sa është e vërtet. Tash gjemotët aty u duk se kemi dalë prej teme. Ne jemi në temë mrena. Gjemotën ndërshëm. Na muslimanët, na kemi shëndrit, edhe tha jonë ka shëndrit, na ushqim botën me dituri. Na i dham botës shumë drit me këtë fanë tonë, edhe mu për atë shkak Allahu Gjelle Gjelalu u thanë Kurani Kerim, frigën në Allahun me ka po e lidhemi. Me ka po e lidhemi. Frigën në Allahun po e lidhemi me diturien. Aqë sa je i ditur, aqë i frigosh Allahu Gjelle Gjelalu. Pse? Aqë sa je din se halalit qka ka kuptimin, afrosh ka aj. Aqë sa i frigosh haramit, largosh prej ti. Pra nëse afrosh ka halalit, edhe largosh për haramit je i ditur. Nëse je i ditur, pra afrosh ka Allahu jëtë edhe i ke friga ti. Ti frigosh Allahu Gjelle Gjelalu, do të thot, të largosh prej gjunave që i ke merak. Kështu tha një djetare ka emrin Fadil ibn Iyad. Tha, ti frigosh Allahu, do të thot, të largosh prej gjunave që i ke në huj. E që ta është një definicion shumë i bukur së për meje, se qka do të thot kjo? Për shembull, njën e ka merak me vell, del në pazarja vell qertit para që i ka fitu gjithë ditën, këta e ka huj, prej këtit largohet si dojë me kalzu se i tutët Allahut. Njën e ka merak me rejt, merak, gjunojnë e rejnë se ka merak, si dojë me ditë se Allahut që i tutët aj prej asaj duhet më shkull. Pra tha, frikë në Allahun do me thonë, me lon gjunojnë të thëllin merak e keme e bo. Njën i ka merak me pi, kur të pi e bëhat shumë i mirë, bëhat i mirë, bëhat trim, bëhat i gjimer, bëhat i drejt. Interesant, kur të pi e njeri këtë me drejtësi punon. Aja është gati me shariat me punu, është gati i vllaznik me i da, kur da me avdarat me drejt. Kur të pi e një kulit traktori me drasa rahmet e dan. Shumë i buta, shumë i mërshishëm, kejtë ka zënë shka ban edhe shka zban. Edhe bëhat trim,
tha një arab, ndukët kam cek një arab, tha një arab gjahil para islamit që e pike rakin, tha kunna në shrabuha fa tu khallina muluka, tha e pishmi na kursishmi musliman e na bajke mreta unë e sundoj, tha prej këtu e tërin Dunav, njoni që i shpi prej tonë në kohën bashkore, tha jemja prej këtu tërin Dunav. Shira sa letë, që sa mira përshë e mdokët për të realizu këta prej këtu tërin Dunav na që shpo androj me bodën i herë dhe një punë dhe një darsëm të mirë, që ka pu dash ka mu bosi pas këtive, ka një shishe një litë regjimës edhe njoni prej neve tërin Dunav, qëtëri terin tis e njoni të anena të në terit e Volga, këtë bote jonja. Për me vërtetu se ju tutësh Allahut, du dash ka me elon gjunojnë që i ke merak. A thënë këta o gjë me shemboj e elaborove mirë. Po një shembol konkret, qish me elon, qish i ven, qish në gjanë kjo. Shumë let edhe shumë qartë edhe fund për dirësin e sotit. Në njëri e ka merak mjoltin shumë. Me ja përmen mjoltin, atë shumë e ka merak, me ja përmen mjoltin edhe ati ku s'ka, i mushët goja me uj. A që ka merak. Edhe kur të fëllësh për mjoltin, s'ka qef me dalë për asaj teme. Ka dëshirë cëlla mazdarkën, ati të celët muhabeti. E mirë regull pra. Një me gjlis bura, një mazdarke biseduan për mjoltin, mjolt pa sheqer, mjolt pa i let, mjolt sade, mjolt original, mjolt i kullu, mjolt bjeshke, mjolt malsie, mjolt bagremi, a i në qësh dhëmës për ti po lipiu, ma sejtë cëllës fjale, a ju lipi një herë, se veç po vinë të tregu ma shidet, kur dulem të bagremi a gjenalt, të bagremi i pranverës, edhe e vërtetun, hini njoni me një shishe mjolt bagremi në sobë, edhe e lanë midis dhëmës, tha, kia shaj, unë po vi me mjollë të bagremit edhe ki njeriu, ki i qoshit dhomës e nëzirë i guën për me aqel kapakun aso i shishe, thaj, po, ama më kara një pik helëm ta. Tha të artë të këne, tha, më kara një pik helëm mjollët. Të më falni, ku e ka që u guën ki? Ha? E ka shtim rena, po? Pra, me ju frigu Allahu dhe të thët, me hik prej gjunove që i ke merak, pse në to ka helëm mrena, pra shtin e guën mrena. Lillahi l-Fatiha.